Kryetari i personave me aftësi të kufizuara në Vlorë akuzon bashkinë e qytetit pasi nuk ka zbatuar si duhet për shtatshmërinë e trotuareve për këtë grup shoqëror. Sipas tij, megjithëse projekti parashikonte vendosjen e rampave përgjatë gjithë trotuarit, bordurat e vendosura jashtë çdo standardi e bëjnë të pamundur ecje me karrosë në trotuar, gjë e cila shpesh rrezikon edhe jetën e këtyre personave. Pavarësisht premtimeve të shumta për të ndryshuar këtë situatë, asgjë konkrete nuk është bërë. Në projektin që ishte për shtrimin e trotuareve dhe për shtatshmërinë për personat me aftësi të kufizuar, absolutisht nuk ka përfunduar ashtu siç duhet. Në shumë pjesë trotuarëve të leqen nuk kanë lënë pedana, por edhe ato që janë lënë në mënyrë skandaloze. Ne jemi ankuar dhe me shkresa zyrtare pranë bashkisë Vlorë. Është në të njëjtën gjendje. Mungesat e rampave janë evidente edhe në ambulancat e lagjeve. Në pamundësi për të pasur ndihmën e dikujt për të ngjitur në ambulancë, shpesh infermierët janë të detyruar të marrin analizat e këtyre personave te dera kryesore e ambulancës.